Gotu, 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 a stregun që dush me ngarda? Po. Hajde, more, përqafu më pak, hajde. Kusht ka puth këtu në faqe, eh? Qysh i kelon të tjerët me të puth? A s'ke pas veç mu me më përqaf, a? Eh? A? Po. Kusht puthe? Se di kushu. Se di kushu kona? Edhe ma keq atëherë. Ngom orek. Une jam 26 vjet ma madhe se sa ti. Sa vjet i kom une? 21. Bravo, ti si paru kalu me sukses. Hajde këtu, hajde, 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 ullu, hajde, ullu. Gotu, gotu, gotu. Orek, tregom qyshi. A? Vjet. Qysh jeti? A vjet. Qysh po kalon, sa po duket interesant që ke arë në televiziona? Ashtë interesant për ty që ke arë këtu? A? Po. I ka ndrejsh frizurën. Që ke bu tjetër? I më vesh mirë. Kusht ka vesh që i ka që mirë? Mame. A e dëgjon ti gjithë mamin që ka duhet me vesh? Po. Edhe tjetër, që ka ke bu që njerës ke dosh me bu, po tani ke thonë okej pe bëj? Kur i më konu në të e bu grimin? A dhe shenja të kom po ty me dikon? Me konëm ke po? Ti të kom po një YouTube. Mun ke po një YouTube, a ke do shtë dhe ti me arte une? Po. Aha, super. Se të pëlqen matematika ty? Se krejt, kome... A? Se të pëlqen matematika? Krejt i dune. Kosh ty da ga mësu matematikën, të regom? Vlow. Vlow? E, të regom qështë ta ka mësu? Edhe sovjet i ke posti kërë ja ke njëzë me mësu matematikë me vlojnë? U, 5 vjetë. Po jo, ti jo. Si ta shti kom 5 vjetë. Po ti që ta shti ki 5 vjetë, po kur ja ke njësë me mësu matematikën? So i vogël ke qenë kur ja ke njësë me mësu matematikën? 5 vjetë ja kom njësë. 3? Po. E, a përshë so ma i vogël ke qenë? 2 vjetë ma i vogël se so tash. So është vloj ma i malë se so ti? Vloj e me është 11. 11 vjetë ma i malë se ti, a? E kur të buësht ti so vloj, so vjetë i bënë? Sa vjetë kemi bo ti kur të bësh sa vloj? Kemi bo 16, a vloj jam i 17. Bravo, bravo, bravo. A ja nisi me testu ty ka pak, a? Po. A ja nisi me testu ka pak? Po. Cili, jo, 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 këtu, jo. Cili numër është, hajde pa letra, cili numër është me 60? 60? Ho? Është... milion. Bravo, e me 27-0, cili numër është? Oktilioni. Që, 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 që? Sa shumë jem? E me 330-0. Centilioni. Ti për shumë jem. Ti për shumë jem, ti për shumë. Edhe që do t'i ka mësu t'i vlaje, apo këto i ke mësu vetë? Ka mësu vetë. Vetë kemë su gjitha, po? Po. Ti e i din edhe tabelën e shumëzimet. Sa vjetë i ke pas kure kemë su tabelën e shumëzimet? Tëra. Veç 3 vjeta. A shkojmë të pysim tabelën e shumëzimet ty, a më për me qenë ma korrekt dhe me po njerëzit që na nuk e kena përgadit, po shkojna me random number generator. Okej? Okej. Sa bojnë 8 herë 9. 8 herë 9 bojnë 72. Bravo! So bojnë 9 herë 4. 9 herë 4 bojnë 36. Wow! So bojnë 4 herë 6. 4 herë 6 bojnë se 4. Super! E 6 herë 9 bojnë 54. E 9 herë 5 bojnë 45. O, djallë. E 5 herë 4 5 herë 4 bojnë 3. 5 herë 4 10.
Në zat. Bravo. E katër herë gjosht. Gjela shtara kote. Bojnë sta pas. Gjosht herë katër. Sta kotër. Super. Gjosht herë dhët. A, kjo është gjash lejt. Po, kjo është lejt për ty, zdip se të pyta. Edhe këto për te i kalojmë. Pes herë gjosht. Pas të në gjosht bojnë 3 vojt. E gjosht herë 5? 3 vojt. U mundova me të mashtru këtë së kote. Pes herë 4? Pes herë 4 bojnë 10. E bënëm edhe një herë këto. Që po nabin, hajde, shkoj me të ndrojmë. Nund herë? Jo, kjo nund herë një është me të abu ty. Kënë vojë më më fuqi. 7 edhe një, 7 herë 5. 7 herë 5, bojnë 35. Supera, s'kom komendo me thonë. Hajde përshkojna të do pytje të tjera. Cila është 13 në fuqin e 3? 2197. E cila është të këqyrim që to? 17 fuqin e 3? 4118. 19 në fuqin e 3? 6859. 21 në fuqin e 3? 1261. Okej, perfekt. A mundesh me lashumzu numrat me 1000? Po, me 1000 fuqin e 3. Hajde, jo, jo, shumëzëna numrat me 1000, okej? Po. Hajde. Milion. Bilion. Trilion. Kuadilion. Quindilion. Sextilion. Septilion. Oktilion. Nëmilion. Decilion. Udecilion. Dudecilion. Tedecilion. Vazhdo ti, vazhdo. Kuadecilion. Quindecilion. Sextecilion. Septecilion, okdecilion, nëmdecilion, vingdilion, unvingdilion, duvingdilion, tëvingdilion, kuavingdilion, kuivingdilion, seksvingdilion, sapvingdilion, okdvingdilion, nëmvingdilion, trektilion. E kur i kem su ti krejt këto? Se ti i ki veç 5 vjetë. I kom su vetë. A? Vetë i kom su. Te shpia, a shko në në këpsht? A që ka bënte? I kom su në të shpia. Te shpia, vish të shpia po ushtrëna? Po. A shkojna dhe mbledhim pak, a bën? Po. Hajde shkojna. Hajde, hajde, hajde. Po shkojmë qëtu me një qenë, se me dhejtë është për ty te për pak. Hajde. 5 plus 12. 5 plus 12 bon 17. Okej, 12 plus 16. 72. Sa bojnë 18 plus 17? 18 plus 17 bon 35. Okej, 17 plus, hajde përkëqyrim, 6. 17 plus 6. A, të karo mikrofoni, hajde të ndryqim, jo po të ndëgjojnë të njerëzit, prapë se prapë që të karo. Stëtëra bojnë. Stëtëra. Bravo, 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 hajde shkojmë të tjetra, pritë të bojmë. 62 plus... So shumë i 62. Plus 48. 28. 62 plus 28. Bojnë në vojtë. Jo, hajtë edhe njëherë. 62 plus 28? 8 plus 2 vojt, e 60 plus 10 ta vojt, e ta vojt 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 na vojt. Na vojt. 40, 48, kërrova so ke numri tjetër, hajde shkojmë edhe njëherë, 110. Shkojmë, 83 plus 27. 83 plus 27. 83 plus 27.
bën 6 litë. 83 plus 27. A shkojna e shkrujna, hajde e shkrujna. Këto, gotu, gotu, gotu. Hajde këto, mere fletën, mere kimikun. Mere një qushto ollë, edhe ti, si kur one. Edhe hajde shkojna. Shkruje, 83. Oba, s'ka lidhje, shkruje, 83. 83. 83. Plus. Plus. 27. 27. Bën 100. E? 100 e sa? Që kjo është 7. Ovo 3. Që kjo është 3. Bën 10. Ho, a shkën qëto? Sa? Që kjo plus që kjo, bojnë 10. Edhe që kjo plus që kjo? Sa bojnë? 108. E, po që, atë shë? 27 plus... 27. Po, plus... Plus... 64. 64. Bojnë... 7 plus 4, bojnë 11. 26. Bojnë 91. Bravo! Hajde shkojmë të këtjetra, për shambull. Jo, mënu. 70. 70. Po. Plus. Plus. 67. 67. Bojnë 137. Super! Bravo! 76. 76. Plus. Plus. 7. 7. Kjo është hajgare për ty. Sa bojnë? Bojnë 83. Perfekt, ha? Hajde shkojmë, 18. 18. Plus. Plus. 21. 21. Mos harrojmë i ka veç 5 vjet, ha? Bojnë 39. 39. Kukubre, e që ka me të pyt bre unë e ty që ti mës me dit, mundi pak ngosht, ti krejt për dën? Po. Krejt i dëna, po? E qëka të thojnë ty, qëka të thëtë babi që të dënë ka të shmirë në matematikë, qëka të thëtë mami ty? A jë më thotë veç me herë. Veç me herë, a? Apo ki që e vhalo me herë, a? Hajde shkoj me herë prap. Po, është po ula sa po më ljovin komët. Ani, mere qatë jastëk, mere qatë jastëk. Bravo, edhe ullo dhe ti sikuron e në to. A ban? Bro. Jo, jo, skaro, hajde këtu, hajde. Që, mere, hajde shkoj. Apo, i ki komët mirë që tash? Po. 21. 21. Herë. Herë. 6. 6. Dhëtë një logarit... Qysh duhet një logarit? Dhëtë një gjishtë. Hajtë, s'ka lidhje logarit e qysh? Do me thonë, 21 herë 6. 21, 42, 63, 84, 105, 106. O, zëtë. Oke, hajde shkojmë edhe të kjetra. Nën? Nën? Po, herë, gjasht. Nën, herë, gjasht. Bojnë, katë, bojnë, 54. E qysh po i logaritë? Hajde të regom qysh po i logaritë. Nën, 87, 45, 54. Po, e kur është numri që ka që madhë, për shambullë si kur qëto 26, herë, gjasht, qysh e logaritë? Tregona që shë e bënë? Se është 6, 9, 18, 27, 36, 45, 54. Hajde dhe një përshkojmë të e këfundit, okej? Okej. Hajde. Jo, me vetë jo. 4. 4. Herë 5. Herë 5. Bojnë e në zëtë.
Ku? E, kure, ti më tregove që ke qenë veç 3 vjetë kure ke mësu tabelën e shumëzimit. A mundesh me më tregu... Veç me plës, se e kam ditë, veç plës. Veç plës 3 vjetë, ha? E tabelën e shumëzimit, kure ke ditë? Tabelën e shumëzimit... Kure ke ditë tabelën e shumëzimit? Kure ke ditë me herë? Hmm? I kam ditë kur i kam pos 4 vjetë. Kur i ke pos veç 4 vjetë. E ta shti di me krajtë. Bravo. E ta shti në kur t'i shko në kopshta, po jo? A jenë qërë dhe? Jo, parashkollor. Parashkollor ke shkua? E a e din mësusja që ty është din të matematikë? Aje, mësusja fëtë... Mësusja din dhe në vëtë. E ti din ma mirë se mësusja? Po di ma shumë. Ma mirë se sa mësusja po din matematika? Po. E apo del ti në ortë matematikës me ligjeru ti me i mësu shok të shoqet? Po. Pse po thu din mësusja ma mirë? Pse din ti ma mirë se mësusja? Qysh pe din që ti din ma mirë se mësusja? Sa në kaj ti di. Ska kur gjë që nuk din, a? Qfar detyre po ma mësën mu për shambull, hajt. Qfar detyre ma kështë mësu mu? Ha? Hajde, qfar detyre po marrën e një letër, të një letër. Qfar detyre po ma mësën? Kom ta këllë dhe shka. Hajde. Sa bojnë tra fushin e shtotë. Po? E dinë sa bojnë? Tre fushin e shtotë. Sa bojnë? Dok, tra, tra, tra. Tri herë, tri herë, tri, a? Po. Tra, non, së shtot. Së shtot. Qëto do të me shkrujt? Tri, herë, tri, herë, tri, apo? Po. 27. E një tjetër, apo më mësën? 4. 4. Fuqin e 3. Në fuqin e 3. Hajde. 4. Po. Hala. Herë. Tër. Hala. 4. Barabot. Sa? 60 e 4. Jo, jo, jo. 4, 16 e 4. Ti pe din ma mirë se une. Po. E pse mu mdullë qështo, për shambull? Pse mu mdullë qështo? Ku kom ga bune që e kom bu qëta qështo? Dhe dhëtë kotër, fuqin e kotër. Cake, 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 bravo, që kjo ke kulmja. Hajte, hajte, qu, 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 të përqafe njerë shumë, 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 shumë. Qka ke mu bu kur të rritë, shtregom ti mu? Ha? Qka ke mu bu kur të rritë është bosh i madhë? Ke mu bu... doktor. E qka me bu doktori me matematikë? A? Ku e ki mikrofonin? Qka me bu doktori me matematikë? Apo më të regën ti mu? Qka? Mi fërë. Put një zet, një fond të obojnë tra fuqin e shtotë. Me i pëjt një zet të obojnë, a? Falim diri shumë që e konë, a ke kalu mirë? Mirë. Ta shvetën ki me po një YouTube, okej? Po. Qafëm? Talit po shkojmë te një fëmi tjetër, e cila ka marrë vëmendje shumë të madhe në rrjetet sociale. Ajo ka dashuri shumë të madhe për kafshët, është shumë e zonja në mësime po ashtu, dhe në këndim gjithë sese. Materiali përgatitur nga Biondina në zbulon detajet e tjera.